Mirë se keni ardhur. Welcome, bienvenidos. Ekipi im kishte bërë një fjalim gjatë, po mendova ta kursej kohën tuaj, se nuk keni nevojë të dëgjoni nga unë se çfarë është nanoteknologjia. Dhe dëshiroj të ndalem në pak pika. Në radhë parë, të falenderoj nga zemra profesor Merkoçin dhe profesor Korejan, të cilët së bashku janë angazhuar në një rrugë që në fillim, me thënë drejtën, dukej si një angazhim utopik, por besoj fort që sot në këtë kongres të dytë ndërkombëtar këtu në Tiranë është një angazhim konkret, i konkretizuar me 26 grupe që punojnë nga vendet ndryshme dhe që na japin mundësinë për ta parë plotësisht të realizueshëm hapin tjetër. Hapin e çeljes së një qendre të nanoteknologjisë, ose më sakt, hapin e futjes së nanoalbit në një mjedis fizik pune, të cilin, siç e kam premtuar profesorit kur u takuam vjet, e kemi gati dhe me shumë kënaqësi do t'ju shoqërojmë për ta kqyrur dhe pastaj për të zgjedhur së bashku sasinë e mjedisit të nevojshëm për ta filluar këtë proces. Është sigurisht një proces që nuk do të kishte ndodhur pa leadershipin e ri të Akademisë Shkencave nga i nderuari profesor Skënder Gjinushi, të cilit si në moshë të re, si në moshë pak më, ose më pak të re, i ra bara që tjetë gjithmonë turbulusi i ujrave të ndënjura, dhe faktikisht, Akademia Shkencave nga një hapsirë për shpirtje ku më shumë e mbanin në këmb të vdekurit se sa të gjallët, është kthyer në një pikë referimi që dal nga dal, po çel dyer që dukeshin krejtësisht pamundura për botën në cilën akademia ishte kyçur. Faleminderit shumë, profesor, për këtë angazhim dhe jam absolutisht i inkurajuar dhe i entuziasmuar sot këtu në këtë kongres ku asnjë i pranishëm nuk është një delegat që nuk e di se për çfarë ka ardhur, por të gjithë përfaqësojnë pikërisht një përpjekje të përbashkët në një drejtim ku vendi ynë ka më shumë se sa në çdo drejtim tjetër për të bërë. Ministra solli këtu një shembull që unë dua ta përsëris, hyrjen edhe të universitetit dhe posaçërisht Universitetit Tiranës në një fazë të re me një vedije të re për domosdoshmërinë e aksesimit të fondeve europiane me projekte të financueshme dhe kuptim plota që forcojnë jo vetëm bazën financiare të kërkimit shkencor, por forcojnë edhe besimin se ne jo vetëm si jemi ndryshe nga tjerët në aspektin negativ, po mund të bëjmë shumë njësoj si tjerët në aspektin pozitiv.
dhe katërfishimi i fondeve europiane për kërkimin shkencor në universitet, ashtu si kundër përfshirja e 10 fishit nga afro 40 persona në më shumë se 400 persona të stafit universitar në aksesimin e këtyre fondeve, në harkun kohor të vetëm 2 vjetëve fal leadershipit të ri të Universitetit të Tiranës, është jashtëzakonisht domethënëse, është jashtëzakonisht inkurajuese, dhe është jashtëzakonisht kuptim plot për të dhënë një mesazh inkurajues për plot vajza dhe djem që kur mbarojnë me rezultate shumë të larta shkollën e mesme, idenë e parë që kanë, kanë idenë që të largohen për të vazhduar studimet në universitete europiane. Natyrisht që është një ide absolutisht legjitime dhe një drejt absolutisht legjitime për të synuar universitetet më prestigjioze europiane mbi bazën rezultateve të shkëlqyera këtu në shkollën e mesme. Dhe është fakt që shqiptarët, vajzat e djem që mbarojnë të mesmen në Shqipëri, shkëlqejnë në universitetet më prestigjioze dhe është fakt që mesatarja e rezultateve të tyre në Universitetet Europiane në tërësi është në mesatarët më të larta të studentët huaj në ato universitete. Çka tregon se baza në arsimim është fuqizuar dhe përmirësuar, por nga tjetër, çka na vë përpara përgjegjësisë që të fuqizojmë dhe përmirësojmë universitetin. Dhe në këtë aspekt kemi shumë drejtime në të cilat po punojmë dhe në për të cilat duhet të rrisim kapacitetet, duhet të rrisim dhe rezultatet. Dhe patjetër, edhe njësia e re e nanoteknologjisë do t'i shërbej fuqizimit këtij besimi dhe patjetër dhe rritjes së këtyre rezultateve. Dua ta mbyll me një koment mbi një nismë e cila deri pak vite më parë do të ishte totalisht e paimagjinueshme, një nismë të përbashkët të Shqipërisë dhe të Hollandës apo të Hollandës dhe Shqipërisë, si doni, për të angazhuar Bashkësinë Evropiane në një drejtim ku ne synojmë një konkretizim sa më real të vizionit dhe të projektit të ri të komunitetit të ri politikë evropian. Brenda pak ditësh, në datën 6, të gjithë liderët e kësaj gjeografie që përfshin vendet e Bashkimit Evropian, vendet e Ballkanit, vende që janë shumë zhvilluara apo që nuk janë Bashkimi Evropian si Zvicra apo si Norvegjia e kështu me radhë, do të mbledhen në Pragë për të diskutuar jetësimin e ides së një komuniteti të ri politik evropian. Së bashku me Kryeministri Rutte, kemi shkruar një editorial që do të publikohet nesër në Politico, mbi disa nga drejtimet që ne besojmë janë shumë të rëndësishme për këtë komunitet të ri politik evropian, dhe ku nga ana jonë, si Shqipëri ne kemi vënë theksin ndër të tjera tek të rinjt dhe tek universiteti, bota universitare evropiane, tek domosdoshmëria që të rinjt tanë dhe që universitetet tona që janë jashtë rrjetit të universiteteve evropiane të Bashkimit Evropian të kenë mundësinë e një aksesi të barabartë. Çka do t'i jepte një hov shumë të konsiderushëm
procesit të ndërkombëtarizimit të universiteteve tona, duke mundësuar krijimin e sinergjive me universitetet europiane dhe praktikisht, për ta ulur bisedën krejtësisht me këmë tokë, duke ju dhënë mundësi nxënësve tanë që mbarojnë gjimnazet në Shqipëri, që të mos kenë nevojë domosdoshmërisht të largohen për të shkuar, për studiuar në universitet prestigjioz në Spanjë, apo në Hollandë, apo në Francë, apo në Gjermani, e kështu me radhë, por ta gjejnë këtu në Shqipëri mundësinë që duke hyrë në universitet apo fakultet vendas, të kenë programin dhe pastaj në fund diplomën e barazvleshme të një universiteti Europian të Spanjës, Hollandës, Francës, Gjermanisë e kështu me radhë. Natyrisht që ky do të jetë proces, natyrisht që do të kërkojë kohën e vetë, por për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme që të shtymë në këtë drejtim, sepse nuk ka si diskutim që dimensioni akademik dhe arsimor i integrimit të plot në Bashkimin Evropian nuk duhet presi antarësimin e plot të vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, por duhet t'i parapri këtij antarësimi. Nëse kjo do të përqafohet edhe nga vendet e tjera dhe nëse kjo do të kthehet në një politikë të re të Bashkimit Evropian, do të jetë një arritje e jashtëzakonshme, një lehtësim i jashtëzakonshëm për gjithë ato familje që investojnë shumë nga kursimet apo nga financat e tyre për të shkolluar fëmijët në universitete jashtë vendit, për të gjithë ata që i përkasin botës akademike këtu në vend, botës universitare këtu në vend, pedagogë dhe pedagogë, dhe nuk diskutohet edhe për përfituesit drejt për drejt që janë studentët dhe studentët. Me një falënderim për të gjithë ju që jeni këtu të pranishëm edhe besoj nuk i mbetet hatri bashkë qytetarëve në radh parë, një falënderim për ata që janë miq që vinë nga vende të tjera, duke uruar që t'ja kaloni sa më mirë, qoftë në diskutimet tuaja, qoftë edhe në orët që do të shijoni Tiranën. Unë duhet ju siguroj se mbështetja jonë për këtë komunitet dhe për njësinë e re të nanoshkencës, nanoteknologjisë këtu në Shqipëri është e padiskutueshme. Dhe kam shumë dëshirë, po kam edhe besim që kongresin e tretë që do të bëhet vitin e ardhshëm, ne ta kemi këtu në Tiranë me rezultatin konkret dhe me realitetin konkret të njësisë e cila mahamendja brenda një viti do të jetë plotësisht e ngritur. Dhe kështu edhe ai projekti që nuk keni arritur dot ta fitoni afër 20 milion euro, do të mund të fitohet, bazuar edhe në faktin që ka një njësi këtu që është operative, dhe për momentin, le të jemi të kënaqur me atë projektin tjetër 1 milion e ca euro që më tha profesori që keni fituar nga Bashkimi Evropian. Edhe një falënderim të fundit fare për qeverinë spanjolle, për miqtan nga Spanja, përfaqësuesit e qeverisë këtu, sepse realisht me Spanjën kemi marrëdhënie shumë të mira historikisht, por janë si ato marrëdhënie mira historike mes fqinjësh që nuk janë afër. Edhe është gjithmonë e lehtë të shkosh shumë mirë me fqinjë që nuk janë afër. Si thua që marrëdhëniet me fqinjët në lagjen tjetër i kam shumë të mira se asu i kam takuar në jetë. Ndërkohë që tani kemi filluar të afrohemi pak edhe jam shumë i kënaqur edhe shumë falënderues për kryeministrin për
gjithë strukturën pas ti që është angazhuar realisht për ta bërë këtë afrim konkret. Dhe edhe ky kongres me praninë e autoriteteve e konfirmon këtë gjë. Kështu që shumë faleminderit miqve spanjoll, qoftë atyre që vijnë nga pjesa e shkencës, qoftë atyre që vijnë nga pjesa e institucioneve këtu në këtë kongres. Dhe le të vazhdojmë së bashku. Ne kemi shumë për të mësuar prej jush, por jemi të bindur që kush rri me ne dhe kush bashkëpunon me ne, nuk mërzitet asnjëherë. Shumë faleminderit.